Mirëmëngjes Ari, mirëmëngjes Artina, mirëmëngjes edhe për gjithë shikuesit e emisionit Fol me Arin. Siç e thatë edhe ju, ashtu sigurt se çdo ditë ne po vazhdojmë që vetëm me telefonata të jemi më afër domosdoshmë qytetarëve edhe duke i trajtuar problemet e tyre edhe në teren. Një të tillë, në fakt disa shqetësime të tilla, pra problematika të ndryshme do t'i trajtojmë sot me kryetarin e këshillit me kryetarin e këshillit në qendër, zotë Risaduddin Hasani, këtu në Prishtinë, i cili ka një mori ankesash për kryeqytetin. Për të folur më shumë rreth tyre, për të marrë më shumë informacione dhe se cilat janë ato, ai tashmë vetë është tu pranë meje. I nderuar, faleminderit shumë për kohën dhe hapësirën që ndatë për ne sot. Faleminderit edhe juve. Unë si kryetari i këshillit lokal të zonës qendra në Prishtinë, kam disa ankesat dhe kërkesat, cilat ma më dëshirë kisha pas të zgjidhja në tavolinë me kryetarin apo drejtorin e drejtorive përkatëse, por prej bllokadës së tyre jam ndihmuar ju drejtu mediumëve, sepse ata janë të mbyllur për mua komplet. Atëherë mund të flisim më shumë mbi krejt shqetësimet që ju keni, por po ndalemi kryesisht tek këshill, tek zyra e këshillit lokal. Pra çfarë është i gjithë shqetësimi juaj si kryetar, pra si i pari i kësaj zyre? Siç e dinë gjithë, në zgjedhjet e bashkive lokale që janë mojt, nëpër zgjedhjen e këshillave lokal, kam qenë kandidati pavarur dhe me 18 qeshur, me votat e qytetarën, kuvend të lirë dhe demokratik, kam fituar, jam zgjedhë kryetar i këshillit lokal qendra, dhe në atë kohë, para asaj kohë, komuna ka bërë një investim në përmjet ndërmarjes publike banesore ka renovu zyret, pasi që jam zgjedhë kryetar, e nuk, ma herët nuk ka thonë që atë zyre është e tjetër kujt, një fondacion caktum, pasi që më zgjidhë kryetar, ka vendosë sa tërhjek nga aty referentin e mbarësisë lokale dhe kështë si sëve të mbyllë zyren. Zyra nuk është të mbyllur si zyre, po është mbyllë hyrja nga fondacionit ashtë. Edhe nuk kam qasje në zyrë, aktivitetet e mija, për shkak se ka dokumentacion të ndeshëm të dhanat e qytetare, po dohet gjitha dokumentacionin me majtë në banesën time private. Ku jeni zhvendosur, ja u kanë saktuar një ambient i ku, në kryeqytet, apo të zamë në ndonjë lagje, diçka? Është kundërta. Është prit që me zgjedhjen e kryetarëve të këshillave lokal, ashtu siç kam premtu, që do të bëhet një rifreskim i tyre, do të transferohen kompetencat, do të bëhet një decentralizim pak a shumë, se secili e din për lagjen e vet, specifikat e lagjes janë të ndryshme. Mirë, po ka ndodhur kundërta. Përkundrazi, është një centralizim total nga ana e komunës Prishtinës. Ka ndonjë vendim, domethënë që tregon ose që keni parë dhe ju që dëshmon se është zyra fondacionit pra duhet jetë aty, ndërsa juja tjetë diku tjetër që ju përshfrytëzoni pra banesën tuaj për shërbimet të qytetarëve. Ka qenë vetëm një komunikat nga ana e komunës Prishtinës, e cila i njofton banorët e zonës qendra se dokumentacionin në bashkësim lokale mund t'i nxjerrin në lagjën e Muhaxherëve apo në çdo zyrë tjetër në komunën e Prishtinës, por në zonën qendër. Por është shumë interesant se si hera e por, prej se ekziston bashkësia lokale në qendër, hera e por nën këtë qeverisje ka mbetë. Na edhe në kohën kur ka qenë un miku, që kemi qenë pa vetëm me të administruar nga ndërkombëtarët, ka pas zyrë, ndërsa tani nuk ka. Pra janë, e bje kjo që janë dy zyre të bashkësisë lokale, pra të klagje e Muhaxherëve, a ashtu shpo e kuptojmë? Jo, ajo është zyre veç ku qytetarët mund të tërhjekin dokumentat e nevojshme me të regu që janë banorë të zonës qendra dhe këto qysh mund me ditë për mes mund bëhen manipulimet ndryshme, se qysh mund me ditë referenti ati jetë pa njoft banorë se kush janë, tek janë, që janë. Pse pëndodhë diçka? Asyrit cilat janë. Asyrit më këtën cilat janë që i përkasin zonës qendra. Pse pëndodhë diçka e tilë, zotë Risaduddin? E përmendë që i edhe kryetar i pavarur, pra i zgjedhur në mënyrë të pavarur, a mendon kjo edhe që është, pra, po e them gjithmonë me juve, pra, po ju do drejtohem në atë mënyrë që e ndjeni si lloj presioni, domethënë nga qeverisja, nga ekzekutivi i komunës, apo pse po ndodh diçka? Është një lloj presioni, është një lloj presioni, edhe nëse s'është presion i qëllimshëm, është dyshohet që ka presion. A keni kërku ta kemë kryetaren? Kam kërku, por e kut. Nuk ju ka përgjigj, kam thirr përmes telefonit, më ka thonë që me dërgu email, i kam dërgu, fare nuk jam përgjigj. Nuk është marrë parasysh kërkesa juaj? Jo. Kam bisedu edhe me kryesusin e bashkësive lokale, kemi një të caktum, ai liko, ja ato, ja këto, arsyetohet sa herë të rast, tash ma ka ofru një zgjidhje që është
zgjidhje e çuditshme. Thotë, mundesh kur ti takime, mundesh marrë një majt në komunë, zyra 37, zyra 37, 7 që shfrytëzohet nga të gjithë. Ne na hyn në zyrë statike, që mund me zhvillu aktivitetin tonë kemi dokumentacionin aty ku hyn gjithë hyrën e dalin, na s'mund të lëmë dokumentacionin tonë, se mund të rrezikojnë dhënat e qytetarëve. Po për dokumentacionin e juaj që rrezikon për dhënat e qytetarëve, ju po detyroheni ta lëni në shtëpinë tuaj, në banesën tuaj. E si po e dini me i kry shërbimet e qytetarëve, domethënë në banesën tuaj, meqense është ambient domethënë ku ju jetoni. Për besë është e vështirë edhe do të më shku qytetarëve për çdo nënshim, për gjithçka do të më shku banesë për banesë. Edhe kjo na ka marrë ku kem as kem shumë deri me tani mi zgjedh kryesues të ndërtesa. Kem pas për mi zgjedh kryesues e ndërtesa, as kem shumë azhoj, ne jena bllokut total. Se zona qendra ka qenë e kompletuar në këtë drejtim, të gjithë e dinë. A do të ndërmerrni diçka me, domethënë si kryetari i këshillit, veç se që je, a ke menduar me ndërmarr diçka, meqense kryetari nuk po të përgjigjet ndonjë peticion, ndonjë protestë apo ndonjë proces gjyqësor, diçka të tillë. Ne shpresojmë që ata të thirrin mendjes dhe ma shumë do të besoja që kjo kam mit në asgjo nga ata, sepse se që ka qene qëllimshme. Po nëse që ka qene qëllimshme, na mund me posë pasoja edhe pasoj interviste. Ta është në bitet të shihet. E përmendë që keni edhe disa shqecime të tjera, janë dhe më thënë të shumë ta problemat tika dhe më thënë me cilat ju përbalini. Mund të më flisni pak dhe më thënë për një... Se cilën nga tokë? Problematikat janë grumbulluar me vetë bllokimin pa diskutime, kur nuk ka diskutime, kur nuk ka, janë grumbulluar problematikat. Kem në rrugën Suleiman Vukshi banor që zdi sa janë të bllokum kundër mën erë atë, nuk shkon askush me ju bë zgjidhje. Kem në rrugën Nuria Zeka është hap një grup atë, kjo është edhe si praktikë në zonën qendra, kryen punime, lihen grupat ashtu, nuk rikthehet gjendja e mëparshme siç ka qenë. Ka në shumë vende në zonën qendra në që vrihen ato. Jem pomje shumë të rona, përveç një pomje të rona, janë edhe që dëmtuën banorët. Edhe me vetura po edhe komsur ka ecën në për ato grupa. Është faj, kisha më thënë drejtorisë e investime kapitale që nuk denë të rënë mandej me përfundu të aman punën zitut, apo faj punëtorve që e kryin punën? Po çdo punim që bojnë përveç punimeve emergjente du të kërë një leje. Në basë të soj leje, ata du të përmbohën kriterët. Nuk kumë po dhe rime tani që u kry një punë dhe u rikëthy në gjendjën e më pashme. Ato mund të ishini, ka në rrugën Fimiagani, ka në rrugën Nurije Zeka, ka para qendrës mjekësis familjare, ato e ki hapën është, ki në plët vende në zonën qendrë ku janë është. Problem për juve janë edhe kontenjeret në toksorë. Qëfar është qëtimi i juaj më saktësisht lidhur me këtë... Po, në lagën qafa është një kandilojrave, edhe aty janë kontenjerët në toksorë. Po, disa vite që aty janë mbeturinat që qëndrojnë aty nuk shkën askush me i largu aty mbeturinat. Edhe i kom parë fëmijët që lozin aty pranë kondit lojrav dhe shkojnë e fusin kokën aty mrenda me po, pikurreshje se qka ka. Faktikisht aty ka mbeturina që da të kondërmujnë dhe mund të jenë shumë të dëmshme për shëndetin e fëmijëve dhe qytetarën përgjithësi. Keni mëndu me adresu si problematik edhe tek drejtoria shërbime publike të Prishtinës? Po e kod, i kem adresu 21 kërkesa i kem bo, prej tyre 21 kërkesa, vetëm në një kërkes këna morë përgjigje, cila është regullu tjera të kanë betë ashtu pakur farë përgjigje. Cila ka qenë ajo? Ka qenë një mbropa fotoneshës, ka qenë një rrugë, ku o cëkat e betonet ashtu të thëmë, janë kanë qenë të largura që është punu diçka, me pas që këmë bëhë kërkesin, ato janë në këtë kodë, ka të shtru edhe është kry puna si që ka qenë. Keni edhe problem diçka shqetësim pra me kioskët këto, do më thënë që janë në sheshin në Zahir Fajziti. Qëka është saksisht ajo që ju shqetësën më shumë të ju e ndërruar? Kushtë do qofë që më e din që unë këmë punu kodë gjatë me kioskët edhe jam përfaqësu si përfaqësaj ato interesat e biznisit të aty në lokale, të aty në kioskëve. Ne faktikisht kem prit përkohje nga kryetari dhe nga kjo qeverisje, por deri me tani nuk kem marr asnjë përkohje, përveç përkohje ne kem marr goditje një kohë na i patën largu gjithë frigoriferet. I na jeni ashtu të them, jemi në sendviç mes biznesit të mëdha edhe gastronomisë. Më shumë ti i bëhet përkohje aty në ndërsa ne aty ka lokal gastronomisë që shfrytëzon gjitha kioset, sa janë nuk shfrytëzojnë hapësirë, sa shfrytëzon vetëm një lokal i gastronomisë.
Ajo është premtu zgjidhje, e përmendë që keni pas vesh një takim me kryetarin, pa është premtu zgjidhje diçka, po çka është fol në atë takim që keni pas? Në takimet ku nimojna, në takimin që kemi mojt me kryetarin, vetëm një takim e kemi mojt. Na ka premtu gjithdo herë ku, në takim e mdo shumë të knoqëm, po pas takimit, ma mirë s'pe ka zhenjë që farë ndijenje kemi. Keni pa ndo një rezultat? Po, munges rezultate, s'ka. Na, drejtori aktual i shërbime publike na është thonë që kompetencat për rregullimin e kioskave i ka transferu kryetarit te ai dhe do të bëhet zgjidhje shumë shpejt, brenda javës. Që u bënë në 2 muaj, kur farë kërki, kur farë përgjegje nuk kemë marrë prapë. Tash është edhe tjetra, ata po thirrën në atë që dizajni i kioskut. Kisha me thonë, ma herët është bërë një dizajn, komuna ka pagu një kompanije cila ka bërë një dizajn se qështë të duke në kioska. Do ashtë ai nuk i pëlqen kryetarit, mi po dizajni mundet më ndryshu, nuk është punë e madhe. E kena zyrën arkitektit, kryeqytetit, ajo po bërë me projekte me miliona që s'po është në gjendje me bërë një projekt që me 4-500 metra katror gjithë qytetit si merë hapsirë ma shumë. Sa po dëmtoni, e përmendet domethënë që ju ka sjell më shumë dëm se sa dobi, po sa po dëmtoni, cilat janë domethënë ato karakteristikat e kreta asoj shqetësimit juaj, pra që po ju shqetësojnë më shumë ti, që po ju sjellin dëm më shumë? Jo që po dëmtohemi, po na u ka kriju bindja që bëdojnë më na shuk krejt si biznese, edhe na u ka kriju bindja që këtë e bojnë me për t'i përkrohë bizneset e mdoja. Se na çdo kiosk ku është na afërsi ka dikun edhe marketet mdoja. Edhe ata na e dim që ata kanë ndikim marketet e mëdha në eksponentët politik. Kisha dosht mos jetë kështu, po vetë fakti që na mbetëm që 5 vite tu me kërkesa, me ankesa dhe smirët as kush me neve. E vetë një zgjidhje që na është bërë, na vetë vetiu na 3 herë në seancë kem fitu, aty ku vendose drejtësia në komun të, nga liqëvënësit, edhe është anullua i tenderi ma herët që ka qenë, kem pritë shumë nga kjo qeverisit që aty do të bëdë zgjidhje, asë aty nuk ka zgjidhje. E zgjidhje tash e përmende që po kërkon edhe prej emisionit ton, që je drejtu, do me thënë, a ke thirë edhe neve dhe kemi arë me trajtu problemi, po qka kemi i thonë për mes emisionit fol me arin, kryetarit të Prishtinës, po dhe drejtorit Bekim Brestovcit? Po në kisha me... Qka ki me i kërku më sakt? Po, vetë veti ju, palacitja e këtyne kërkesave dhe ankesave, ata do të menzirë për këtyne, ata e dim fort mirë, që asë gjo nuk është topi në anën të në topi, është në anën atyne. U bo 3 vjetë e tepër edhe vetëm premtime edhe na morëm goditje si biznese. Na si biznese të vogla nuk kemë morë asë një përkrahje, heq, do të më thëtë dikush cila është nëse kanë ata na i përkrahje që kanë dhonë bizneseve të vogla, do të thëtë. Pyeta për, do më thëmë, për këshillin lokal në qendër, po për të pyes edhe për kioskët, pra me qënë se jeni si biznese në numër të shumë, qëka do tjetë, do më thëmë, qëtë do tjenë veprimet e juaja më pas, në qëtë se nuk do të bënë zgjidhje gjatë krejt kësaj qeverisë në krye qytet? Pa shikot, ta them të drejtën, nësë kemë doshtë të marrim gjyrime politike, se na mundëm sa herë të monë seancë, kuvendi komunal, na mund të shkojmë aty të protestojmë ashtu. Na i nxerë, biznisë të në jemë biznisë familjarë, na i nxerë me gra, me fëmija aty para komunës, po s'kem dosht me pengu, kem po që po kryen disa punime tjetër ka, s'kem dosht me pengu, me arsye, hajtë se na vjen radha dhe neve, po na peshojmë që për neve radhës për kohë fare. Nuk e heqni mundësinë edhe që do të protestoni. A po, në rast se shohum na se ligji e thot, edhe ligji e thot që puna në shfrytëzim kur tipet aty ku ka interes pala e tretë, çështja shkon në gjykatë nëse ka interes në palë tjetër. Kjo mund të jetë edhe i interesim i pazareve të ndryshme për arsye për që s'është bërë zgjidhja deri më tani. Ndërruar, s'kisha më akuzuar pa fakte, masi s'kam fakte s'më më akuzuar. Ndërruar, unë duke shpresuar prej emisionit tonë, të më thënë që juve të bëtë zgjidhje shumë shpejt në bëjë krejtë qëtësime që keni e posaqërisht për kioskët, të falendroj shumë për kohë, nëse ke diçka për qëtu që unë s'kam pyetjerisht. Kom është tu, kisha mi thonë kryetarit Prishtinës, sa i është kryetarit të gjithve, ju vetëm i bizneseve të mëdhaja, ju vetëm i gastronomisë, pa i është kryetar i të gjithve neve, edhe du të mi morë prasysh interesa të gjithë neve. Gjithashtu kisha mi thonë që kur saherë që komuna ka me bërë nëjë projekt, mi konsultu edhe qytetartë, edhe jo vetëm mi konsultu, po edhe mi marë parasysh, ato që ata, jo, ankesat e sugjerimet që dojnë qytetartë. Ne, kur është bërë rruga Regje Pluci, kem sugjeru që rruga, okej, të mbyllët, mirë po, ona e majtë, të kalon në parkingin
e logjës të caktuar, ona e gjatë në parkingin e logjës të caktuar, dhe ato logje mos kanë më qarkullim për vetura të tjera sepse po bllokojnë. Ashtu ka ndodhur. Zhurma nuk është largu total në rrugën Recep Luci, ka ankesa prapë, na i kemi grupet në Vajber, po ashtu ka zhurmë në rrugën Fehmi Agani. Kisha bërë thirrje këto që këto mu evitu këto probleme. Ne urojmë që të evitohen krejt problemet e juaja dhe të përmirësohen edhe kushtet e cilat ju vetë se i paraqitet përmes emisionit ton. Ne nga këtu, nga kryeqyteti, urojmë një ditë mbar juve dhe gjithë shikuesve ton. Shihemi të hënë në një teren tjetër.